Që për viti 2013-30 kurriko është aktuar si dita botërore ku në trafikimit dhe që njërzore, njësëm e një këtë dit, e cpat Shqipëri për mes një deklarat e ka bërë të ditë o Shqiva shqitësuse që si pas që i tregojnë situatë në rëndë të femjeve në vendin tonë. në deklarat u se pavarësish që për viti 2001 një dhere mesot që vëria shqiptare në bërstitin e komunitin dhe komtar, kanë zbatuar një sër masar dhe programesh për parandalimi trafikimit dhe që njërzore, njëzët nga zë. Raporti në nënvizon se varfëria mungesa shpresë situata politike dhe përfshirë dhe pandemin kanë si një shtim të rrisje për trafikimin dhe shvizimin e femive nga Shqipëria. Bazua në të dhënët e bankës botërore të pakten një 14% në popullësis në vend, jeton në varfëria absolute ose rreth 414.000 persona nga të cilët të pak 185.000 185.000 femi, varfëria është një dërfaktohet kryeso që u trafikimin, kriminalitetin, sklaverin për punë dhe shvizimin seksual të femive vion deklarata, nisë në kësë doat i së fëmijëve duke e kthyer këtë çështje në thelbësore për qeverinë e re që do formohet në shtator 2021, ngrit një task force në nivel kombëtar dhe vendor për eliminimin e trafikimit dhe shfrytëzimit seksual të fëmijëve, krijimi një fondi kombëtar për fëmijët për të financuar ushqimin dhe shërbimet falas për të gjithë fëmijët që jetojnë në minimumin jetik të varfërisë në Shqipëri.